Luna Ejlli tashme është foshnja me e dashur për publikun si një kopje e vertet e Luizit. Luna shfaqet ne disa foto duke pozuar plot energji e buzëqeshje. Duket se të vogles i pelqen modelingu dhe televizioni. Ajo tashme kerkon vet foto duke ja marrë prindërve telefonin e duke shkrepur foto. Sipas reagimeve do të jetë një yll i vertet televiziv ku prindrit Luizi dhe Kiara do të jenë krenar për vajzën e tyre. Ne i urojme jetë të gjatë e të kete një jetë plot sukses. Stafi i TV Personazh ju falenderon që jeni pjesë e jona dhe ju fton të na beni subscribe duke na sugjeruar të miqtë dhe të afermit tuaj. Faleminderit. Media jone ka synim për të sjellë informacione të sakta në kohë reale.